Vala e të ftohtit të acartë mbërthen mbi 70% të amerikanëve me temperatura deri në -30°C. Washingtoni ndodhet pranë tërheqjes nga pakti për armët bërthamore me rezet mesme veprimi i kohës së luftës së ftohtë. Presidenti Trump u shpreh i vendosur sot për të ndërtuar murin në kufi me Meksikën edhe nëse Kongresi nuk i miraton fondet për të. Mirëmbrëma, mirë se vini në programin e Zërit të Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni në Shqipëri, Prokuroria e Krimeve të Rënda njoftoi sot se ka hapur hetime lidhur me publikimin dje të disa përgjimeve për një çështje penale që ndodhet ende në hetim. Udhëheqësit e Kosovës zhvilluan një takim sot me ambasadorin amerikan Filip Kostnet, pas të cilit kryeministri Ramush Haradinaj nuk e përjashtoi mundësinë e ndryshimeve në skenën politike. Do të keni mundësinë të ndiqni dhe një intervistë me ish-presidenten e Kosovës, Atifete Jajag. Qëndroni me ne. Një pjesë e madhe e Shteteve të Bashkuara janë mbërthyer nga një ftohtë ekstrem. Në disa zona në qendër të vendit temperaturat e ulta rekord kanë bërë të domosdoshme mbylljen e shkollave dhe qendrave të punës si dhe pezullimin e shërbimeve bazë. Pritet që temperaturat e acarta të vazhdojnë deri të premte në disa zona. I ftohti i shoqëruar me erë të acartë në Minneapolis të Minnesotës ka bërë që të boshatisen rrugët. Njerëzit janë mbyllur brenda për të mbrojtur nga temperatura që kanë arritur nën -30°C. Është ngritës, nuk kam provuar të ftohtë të tillë, por s'ka problem. Është pjesë e jetës këtu në Minnesota. Na pëlqen i ftohti. Gjatë ditëve të ardhshme mbi 200 milion vetë ose 70% e popullsisë së Shteteve të Bashkuara do të vazhdojnë të përballen me ngrica. Mbi 25 milion vetë në verilindje të vendit po përballen me temperatura të rrezikshme. What this means is that real temperatures. Kur temperaturës atmosferike i shtohet edhe i ftohtë i erës së acartë, rezultanti shkon në nivele shumë të rrezikshme. Kryebashkiaku i Indianapolisit dhe zyrtarë të tjerë në pjesën qendrore të vendit kanë paralajmëruar banorët. If you have to be outside, nëse e kanë të domosdoshme të dalin nga shtëpia duhet të vishen trash. Në këto kushte është shumë i madh rreziku për vdekje nga të ftohtët dhe për dëme ndaj lëkurës së injleve. Zyrtarët po i nxisin udhëtarët të tregojnë të kujdesshëm. Gjithmonë dëgjojmë që dikujt i ka ngecur makina në një zonë të humbur dhe mendojmë se nuk do të na ndodh ne, por në kohë dimri duhet jemi të pajisur më së miri në makinë. Merrni batanie, ngrohës portativ duarsh. Guvernatorët e shteteve Illinois, Michigan dhe Wisconsin kanë shpallur gjendjen e jashtëzakonshme. Disa qendra banimi kanë mbyllur shkollat dhe kanë pezulluar shpërndarjen e postës, mbledhjen e plerave, transportin urban dhe shërbimet të tjera publike. Ekipet e emergjencës po punojnë për t'ju përgjigjur thirrjeve për ndihmë. Aktualisht kemi 26 çarje në tubat kryesor të ujit në qytetin e Detroitit. Sa herë ka luhatje ekstreme të temperaturës, shkaktohen çarje të tubave. Meteorologët thonë se moti ekstrem i këtyre ditëve ishte rezultati i luhatjeve atmosferike në polin e veriut. Një rrymë ajër të ngrohtë nga Afrika Veriore, e cila ka lëvizur drejt veriut, ka shtyr ajrin e ftohtë të polit drejt Amerikës së Veriut deri poshtë në Florida. Presidenti amerikan Donald Trump do të takojë sot me zëvendës kryeministrin kinez Liu He në Shtëpinë e Bardhë në përfundim të raundit të dytë të negociatave që synojnë zgjidhjen e përplasjeve për çështje tregtare mes dy superfuqive ekonomike. Në një postim në Twitter sot, në mëngjes, zoti Trump tha se bisedimet po shkojnë mirë, fal qëllimit të mirë të dyja palëve. Ai shtoi se nuk do të arrihet asnjë marrëveshje përfundimtare, derisa miku im, Xi, dhe unë të takohemi në një të ardhmet afërt për të diskutuar dhe për të rënë dakord për disa nga çështjet më të vështira. Washingtoni e akuzon se Pekini i detyron kompanitë amerikane të transferojnë të dhëna mbi teknologjinë tek kompanitë kineze, si dhe për kufizim të qasjes në tregun e madh kinez. Sot, zëvendës ministri i jashtëm i Rusisë tha se nuk janë arritur të kapërcejnë dallimet e Moskës me Washingtonin mbi një traktat të rëndësishëm të armëve të periudhës luftës ftohtë. Deklarata e tij u bë publike nga agjencitë ruse të lajmeve. Bisedimet e fundit të zhvilluara në Pekin nuk arritën që të zgjidhin mosmarrëveshjet mbi këtë çështje. Shtetet e Bashkuara thonë se sistemi rus nuk është në përputhje me traktatin e forcave bërthamore me rezet mesme veprimi, pasi aftësia e tyre i tejkalon kufit e paracaktuar nga marrëveshja. Shtetet e Bashkuara akuzojnë Rusinë për destabilizim të sigurisë globale, duke refuzuar të shkatrojnë raketat që Washingtoni këmbgul se bien në kundërshtim me marrëveshjen. Si përgjigje ndaj situatës, pa rrugdalje, një zyrtar i lartë amerikan tha sot për agjencinë Reuters se qeveria amerikane ka të ngjartë nis tërheqjen
Nga traktati i vitit 1987 në ditët e ardhshme, Moska i mbahet qëndrimit se Washingtoni i ka shpikur shkeljet në mënyrë që të dalë nga marrëveshja, diçka që do t'i jepte mundësinë Shteteve të Bashkuara të prodhonin raketa të reja. Udhëheqësi i opozitës në Venezuelë, Juan Guaido, i bëri thirrje bashkësisë ndërkombëtare të mbështesë përpjekjet e tij për të larguar nga pushteti presidentin Nicolas Maduro si dhe për rivendosjen e demokracisë në vend. Kryetari i Asamblesë Kombëtare, kontrolluar nga opozita Juan Guaido, u vetshpall presidenti përkohshëm javën e kaluar pasi Asambleja e shpallit të paligjshme rizgjedhjen e Maduros në muajin maj në kushtet ku shumica e kandidatëve ose bojkotuan garën ose u penguan të konkurrojnë. Shtetet e Bashkuara e kanë njohur Juan Guaidon si udhëheqës të përkohshëm të vendit. Në një opinion dhënë gazetës The New York Times, publikuar sot, Juan Guaido shpreh si mbi 50 vende ose e kanë njohur atë si president përkohshëm ose Asamblenë Kombëtare si autoritetin legjitim të Venezuelës. Juan Guaido thotë se ka zhvilluar takime të fshehta me pjesëtarët e ushtrisë për të bindur ata që të mos e mbështesin më Nicolas Maduron. Ai e konsideron ushtrinë si vendimtare për të bërë të mundur një ndryshim në qeveri, ndërkohë gjatë një interviste për agjencinë e lajmeve ruse RIA të mërkurën, presidenti Maduro thotë se është gati të zhvillojë bisedime me forcat opozitare të vendit si dhe të mbajë zgjedhje të përgjithshme të parakohshme, por ai hodhi poshtë kërkesat e Juan Guaidos për zhvillimin e zgjedhjeve të reja presidenciale përpara vitit 2025. Ekipet e shpëtimit po vazhdojnë ende kërkimet në detin e Kuq për mbrigjeve të Xhibutit, ku të martën 2 barka me imigrantë u përmbysën duke shkaktuar vdekjen e 52 personave dhe zhdukjen e 10 të tjerëve, sipas disa burimeve rreth 16 vet i kanë mbijetuar aksidentit. Organizata ndërkombëtare e migracionit tha se sipas të mbijetuarve në bordin e 2 barkave ndodheshin 130 persona të cilët po udhëtonin drejt Jemenit. 10 mijëra emigrantë që nisen nga gadishulli i Bririt të Afrikës, që ndodhet në pjesën veri lindore të kontinentit, përpiqen të shkojnë çdo vit në Jemenin e shkatruar nga lufta me shpresën për gjetur punë në vendet e pasura të gadishullit arabik. Në Shqipëri, Prokuroria e Krimeve të Rënda njoftoi sot se ka hapur hetime lidhur me publikimin dje të disa përgjimeve të një çështje penale, të cilën ajo e ka ende në hetim. Reagimi i prokurorisë erdhi pas publikimit nga zëri i Amerikës të një materiali përgatitur nga gazetarja Klodiana Lalaj dhe rrjeti ballkanik i gazetarisë investigative Bjern. 10 përgjime dhe dokumentet siguruara përmes 2 hetimeve në Prokurorinë e Krimeve të Rënda hidhnin dritë mbi përfshirjen e krimit të organizuar në episodet të blerjes së votave në disa qytete të vendit. Prokuroria njoftoi se ajo po heton për veprën penale. Zbulimi i akteve ose i të dhënave sekrete, duke theksuar se publikimi i akteve të përgjimeve të një çështjeje penale po bëhet në kundërshtim me ligjin. Sipas prokurorisë, po bëhet verifikimi i të gjithë personave që kanë patur njohje dhe akses në aktet e bëra publike në hetim dhe gjykim. Transkriptet e përgjimeve tregonin përfshirjen në zgjedhje të vëllezërve Abdyli, drejtuesit e një grupi të dyshuar për veprimtari kriminale, si dhe lidhjet e tyre kryesisht me kryebashkiakun Vajngjush Dako, i cili i drejtoi dhe shtabin elektoral të Partisë Socialiste për qarkun e Durrësit në zgjedhjet e vitit 2017. Përmbajtja e materialit publikuar u bë sot shkak për debate të forta në parlament mes opozitës dhe qeverisë, duke krijuar dhe situatë tensioni në sallë. Udhëheqësit e Kosovës zhvilluan një takim sot me ambasadorin amerikan Philip Kosnet, pas të cilit kryeministri Ramush Haradinaj nuk e përjashtoi mundësinë e ndryshimeve në skenën politike, si pasojë dallimeve brenda koalicionit qeverisës për tarifat ndaj mallrave serbe dhe procesin e bisedimeve me Serbinë. Ai tha se është e pakuptim të ndërlidhja e vendimit për tarifat me bisedimet për Serbinë, proces ky që ka pezulluar, që ka mbajtur pezull për shkak se Beogradi zyrtar kushtëzon vazhdimin e tyre me heqjen e tarifave. Një kushtëzim të tillë ritheksoi sot presidenti serb Vučić në një letër dërguar presidentit amerikan Donald Trump. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj nuk e përjashtoi të njëjtën mundësinë e ndryshimeve në skenën politike për shkak të mospajtimeve brenda koalicionit qeverisës rreth tarifave ndaj mallrave serbe dhe procesit të bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Udhëheqësit e institucioneve u takuan të njëjtën me ambasadorin amerikan Philip Kosnet për të diskutuar situatën në vend. Shtetet e Bashkuara kanë kërkuar anulimin e tarifave për t'i hapur rrugë procesit të bisedimeve me Serbinë dhe kanë paralajmëruar pasoja nëse kjo nuk do të ndodhë. Kryeministri Haradinaj tha pas takimit se tarifat ndaj mallrave serbe dhe bisedimet me Beogradin janë 2 tema që nuk duhet të ndërlidhen mes veti. Ai tha se mbështet plotësisht procesin e bisedimeve dhe arritjen e një marrëveshjeje me Serbinë, por sipas tij është e padrejtë të kushtëzohet ky proces nga Serbia. Po ajo që është më e rëndësishme është që
vendosja e taksës, pra është vendim sovran i Kosovës, nuk është bë kundër dialogut, po është bë me i kërku Serbisë që një qasje të re në raport me Kosovën. Pse e thëmë këte? Ju dini qinizmin e ministrit jashtëm Dacis si i shajti edhe lider ndërkombëtar dhe ne, kur dështuam në Interpol. Kjo është një vendim sovran i qeverisë vendit, unë nuk e kuptoj prapë se i ndërlidhim këto tema, kështu si ndërlidhet deri me tani. Ka marrë plot vendimet brendshme Serbia, asnjë nga ato nuk ka qenë kurrë që ne mos me shku në tavolinë. Nëse zonja Mogherini don me vazhdu dialogun, le ta vazhdon. Dallimet për tarifat kanë bërë që ditëve të fundit koalicioni qeverisës në Kosovë dhe marrëdhëniet ndërmjet tre udhëheqësve më të lartë të vendit të duken më të lkundura se kurrë. Ndonse një natë më parë pas një takimi, udhëheqësit e koalicionit qeverisës thanë se koalicioni është funksional dhe i qëndrueshëm. Megjithatë, kryeministri Haradinaj tha sot se në ditët e javët në vazhdim të gjitha janë të mundshme. Na jemi në proceset, po them ashtu, reale, politike, gjitha janë mundshme në këto ditë e javë që vinë. Dëshira jem është me e para të çtunë me i kryt disa detyra që janë me interes për vendin, pra buxhet, besmilona shëmtarët e tjerë pa paga, që e dim çka do të thotë ajo. Nëse mos pajtimet politike vazhdojnë, mund të rezultojnë edhe po thëmë me tarritura tjera, që do qofshin ato. Kryeministri Haradinaj u gjet në kritikat edhe të partnerëve të koalicionit për veprime kundër kërkesave dhe interesave amerikane në Kosovë, por ai sërish të njëjtën hodhi poshtë kritikat e tilla pas takimit me ambasadorin Kosnet. Unë kam shumë respekt për ambasadorin amerikan dhe për Amerikën. Amerika për mua është familja jeme, edhe kush ndaj mendimin e njëjtë e përjetoj si familje. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha ndërkaq se takimet e tilla ndodhin shpesh dhe janë garanci e përkushtimit për një bashkërendim edhe më të mirë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishte një takim që ka kontribuar qartësisë së agjendës dhe natyrisht fuqizimit të bashkëpunimit edhe më të fuqishëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kosova ka qenë dhe do të mbetet mik i përjetshëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe nuk ka individ apo agjendë ditore që do ta sfidojë këtë partneritet të Shtetit Kosovës, të vullnetit qytetarëve të Kosovës, as sot as në të ardhmen pra me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tarifat ndaj mallrave serbe të vendosura me 21 nëntor të vitit që lan pas kanë nxitur edhe reagimin e Bashkimit Evropian, ndërkaq Beogradi kushtozon vazhdimin e bisedimeve me heqjen e tarifave, duke bërë që procesi të vazhdojë të mbetet i pezulluar. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić publikoi të njëjtën një letër dërguar presidentit amerikan Donald Trump, në të cilën rithekson gatishmërinë për vazhdimin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Prishtinën, kur Kosova ta heq taksën që u ka vënë prodhimeve nga Serbia. Taksa e Prishtinës është ngarkesë dhe pengese pakapërcyeshme për rifillimin e bisedimeve, sepse jo vetëm që i shkakton dëm ekonomisë serbe, por rrezikon edhe jetën e serbëve në Kosovë, thuhet në letrën e presidentit serb. Tash për tash nuk ka ndonjë shenjë se kur mund të vazhdojnë bisedimet për shkak të tensioneve ndërmjet të dyja palëve, por edhe zhvillimeve të brendshme në Kosovë e në Serbi që mund t'i çojnë të dyja vendet në procese zgjedhore. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Dhuna seksuale si armë luftës, një bisedë me ish presidentin e Kosovës Atifete Jajanga, ishte tema e diskutimit që zhvillua në Qendrën për Studime Strategjike dhe Ndërkombëtare në Washington. Zonja Jajaga ishte ftuar të ndante me një audiencë të rinj nga Universitetet Historinë e Dhunës Seksuale në Kosovë dhe përpjekjet e saj disa vjeçare për evidentimin e këtyre rasteve dhe ndihmën ndaj viktimave. Takimin e ndoqi kolegja Laura Konda. Përdhunimi është përdorur në mbar botën si mjet për të mposhtur, demoralizuar apo për të ndarë komunitete të tëra. Në Kosovë, sipas vlerësimeve të organizatave vendore dhe ndërkombëtare, ka patur rreth 20.000 vet, shumica gra që u përdhunuan nga forcat serbe. Por çështja e përdhunimeve seksuale u mbajt e fshehtë, si një çështje tabu. U deshën disa vjet pas përfundimit të luftës që shoqëria e Kosovës ta pranonte këtë formë të krimit të periudhës së luftës. Ish presidenti e Kosovës Atifete Jajanga u tregoi pjesëmarrësve në takim për eksperiencën e takimeve që ka patur me viktimat e dhunës seksuale. Ajo kujton se ishte në fillim të presidencës së saj kur mori një telefonat nga një viktimë e dhunës seksuale dhe që nga ai moment ajo mori një vendim, të bëhej zëri i këtyre viktimave.
që shoqëria e shpesh edhe familja I kishte lënë në harres për shkak të stigmës. Pasi I takova dhe edhe tani që po flas, kam emocione të mëdha, sepse më ndryshoi përgjithmonë jo vetëm si grua e atij vendi, por edhe si presidente, që udhëhiqte zyrën më të lartë të vendit. Pasi bisedova me 35 gra, me 350 të tjera, me 3000 të tjera gjatë periudhës kur isha presidente, këto takime më ndryshuan përgjithmonë. Zonja Jahjaga kujton se në përpjekjet për të ndihmuar viktimat e dhunës seksuale, ajo fillimisht nuk gjeti mirëkuptimin e zyrtarëve dhe as të politikanëve të Kosovës, për shkak se viktimat e dhunës seksuale shiheshin si viktima të turpit. Por ajo thotë se gjeti mbështetje tek disa organizata të grave në këtë rrugtim të vështirë që kishte nisur. Ajo thotë se në sajt të punës së palodhur të këtyre organizatave, u arrit që çështja e përdhunimeve gjatë luftës të diskutohej në Parlamentin e Kosovës, I cili miratoi edhe një ligj për ndihmë mjekësore dhe financiare ndaj viktimave të luftës. Në janar të vitit të kaluar, këto gra filluan të marrin pension nga qeveria e Kosovës për vuajtjet e tyre. Në përpjekjet për çështjen e viktimave të përdhunimeve seksuale, të cilën zonja Jahjaga e ka bërë një nga kauzat e fondacionit që ajo drejton, Ish-presidentja e Kosovës thotë se hapi I ardhshëm është pranimi I fajit dhe ndëshkimi I fajtorëve. Por zonja Jahjaga thotë se është për të ardhur keq që asnjë autor I përdhunimeve nuk ka dalë ende para drejtësisë, qoftë në gjykatën e Kosovës, në Serbi, apo në gjykatën ndërkombëtare të krimeve të luftës. Në përfundim të takimit, zonja Jahjaga I tha Zërit të Amerikës se ndërsa më parë çështja e viktimave të përdhunimeve gjatë luftës ka qenë një tabu, është pozitiv fakti që sot shoqëria e Kosovës dhe institucionet e saj I pranojnë këto raste si krime të luftës. Në njërën anë neve kemi në farë mënyrë kemi mbuluar me atë vellon e turpit duke padrejtisht duke drejtuar gishtin ndaj tyre si viktima apo si të mbjetuar në vend që të drejtojmë gishtin ndaj atyre të cilët kanë kryer këto krime makabre, por situata ka ndruar jashtëzakonisht për të mirë në këto 5 vitet e fundit. Tani ato kanë njohjen ligjore si viktima civile të luftës. Nga shkurti I vitit të kaluar ka filluar vetëm procesi I verifikimit të statusit nga Emisioni qeveritar ku atyre ju garantohet një pension përjetësor. Kemi punuar shumë në rehabilitimin, reintegrimin dhe risocializimin e tyre dhe fuqizimin ekonomik të tyre. Por çfarë kemi ngecur dhe ende ngecim është çësia në drejtësi. Mendoni që në negociatat midis Kosovës dhe Serbisë kjo duhet të jetë një çështje për të shtruar, për të diskutuar në tërës dhe bisedimeve? Absolutisht që po. Absolutisht që po. Kjo jo vetëm që duhet, po kjo patjetër që duhet të bëhet pjesë e procesit të dialogut, të normalizimit të marrëdhënieve dhe pa dalë të gjithë kryesit e këtyre veprave makabre të krimeve të luftës, jo vetëm të për gratë të dhunuar, por edhe për personat e pagjetur dhe krimet e tjera të kryera ndaj qytetarëve të pafajshëm të Kosovës duhet të sillen para drejtësisë dhe kërkojmë falje nga ana e Serbisë për krimet e bërë në Kosovë. E pyetur lidhur me çështjet aktuale me të cilat përballet sot Kosova, si negociatat me Serbinë, ideja e shkëmbimit të territoreve apo tarifat ndëshkimore që ka vendosur Prishtina, zonja Jahjaga nuk pranoi të prononcohej. Për Ditarin, Laura Konda, Washington. Në Washington, negociatorët e Kongresit filluan dje përpjekjet për të gjetur një kompromis për financimin e sigurisë kufitare, çështja që shkaktoi mbylljen e pjesëshme të qeverisë federale për 35 ditë. Negociatorët kanë kohë deri në 15 shkurt të gjejnë një zgjidhje ose të rrezikojnë një mbyllje tjetër të qeverisë. Punonjësit e qeverisë janë rikthyer në punë në Washington pas mbylljes më të gjatë në historitë të qeverisë amerikane. Agjencitë e prekura u rihapën pasi presidenti Trump dhe demokratët e opozitës ranë dakord të punojnë drejt një kompromisi për sigurinë e kufirit. Presidenti Trump lëshoi një paralajmërim të ri në Twitter duke thënë se çdo marrëveshje për buxhetin duhet të përfshi fonte për ndërtimin e një muri në kufirin jugor, duke mbajtur një premtim që ai bëri javën e kaluar pas rihapjes së qeverisë. Qeveria ose do të mbyllet më 15 shkurt ose unë do të përdor kompetencat që më janë dhënë sipas ligjeve dhe kushtetutës së Shteteve të Bashkuara për të trajtuar këtë emergjencë.
Por duket se republikanët përfshirë udhëheqësin e shumicës në Senat, Mitch McConnell, nuk duan një tjetër mbyllje të qeverisë. Nuk më pëlqen mbyllja e qeverisë. Ajo nuk më ndihmon askënd dhe mendoj se duhet të shmanget. Sondazhet tregojnë se publiku kryesisht fajsoi presidentin Trump dhe republikanët për mbylljen e pjesëme të qeverisë, që u theksua edhe nga demokratët si senatori Chuck Schumer. Shpresoj që ky do të jetë një mësim për presidentin Trump dhe për të gjithë kolegët e mi republikan, nuk duhet të ketë më mbyllje të qeverisë. Presidenti Trump preku një sopë tepër të nxehtë dhe shpresojmë se ai nuk do ta bëjë më këtë. Disa sondazhe tregojnë se mbështetja për presidentin Trump ka rënë në nivelin nën 40% gjatë mbylljes së qeverisë, duke sugjeruar një dëmtim politik të mundshëm afatgjat për presidentin Trump. Duket se kemi një goditje, një lloj pikthese. Presidenti gjykoi gabimisht efektet e mbylljes së qeverisë tek njerëzit. Askush në Shtëpinë e Bardhë nuk e kuptoi sa i rëndësishëm ishte funksionimi i qeverisë federale për të gjithë ekonominë amerikane. Federal government functioning was to the whole American economy. Disa përkrahës të presidentit Trump shpresojnë se ai mori një mësim nga mbyllja e qeverisë dhe ata presin që ai të tërhiqet, përfshirë ish-guvernatorin Chris Christie. Ai është i patrembur, si pa kusht në politik. Kjo është gjë e mirë, por kur vepron në mënyrë impulsive dhe pa plan, mbyllja e qeverisë nuk përfundon mirë. Duke marrë parasysh mungesën e popularitetit për mbylljen e qeverisë, shumë përkrahës të presidentit Trump presin që ai ta deklarojë emergjencë kombëtare, gjendje në kufirin jugor të vendit për t'i hapur rrugën ndërtimit të murit, nëse Kongresi nuk arrin të gjejë një kompromis. Premtimi i fushatës për ndërtimin e murit është shumë i rëndësishëm, thot analisti John Fortier. Ishte një slogan i fushatës, ai nuk dëshiron që kjo të shihet si kapitullim i plot dhe kjo bën shumë të vështirë kompromisin. Nga ana tjetër, presidenti Trump mund të dobësojë shpresat e tij të rizgjedhjes duke u përqendruar vetëm tek çështjet që kënaqin bazën e tij të mbështetësve, thot analisja Elaine Kamark. Ai nuk është përpjekur të zgjerojë bazën e tij në këto 2 vite në detyrë. Kjo është një fatkeqësi për një president sepse nuk mund të shmangësh humbjen e mbështetjes nga një pjesë e bazës. Mundësia ardhshme më e mirë e presidentit Trump për të shpalosur argumentet e tij për murin është fjalimi para 2 dhomave të Kongresit mbi gjendjen e vendit që transmetohet drejt për drejt në kanale televizive në mbar vendin. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo tha se po dërgon një ekip pune në Azi për të bërë përgatitje për një takim tjetër mes presidentit Donald Trump dhe udhëheqësit Koreas Veriut Kim Jong-un që pritet të realizohet rreth fundit muajit të shkurt. Në një intervistë me kanalin televiziv Fox News Channel, zoti Pompeo tha se Pyongyang kishte rënë dakord për takimin e dytë, por pas puluar vendin se ku do të zhvillohej. Qeveria amerikane do të punojë me koreanë veriorët për të përmbushur angazhimin tonë për çarmatosjen bërthamore të Gadishullit. Kryetari Kim ma ka thënë se është i përgatitur për ta bërë këtë dhe tani misioni ynë është përmbushja e synimit. Megjithatë, shefi i zbulimit kombëtar amerikan Dan Coats u tha ligjvënësve të martën se Korea e Veriut nuk ka gjasa që të heqë dorë nga armët bërthamore dhe ka vazhduar aktivitetin në kundërshtim me premtimet, duke rënë në kontradikt me pohimet e zotit Trump për përparim të madh me Pyongyanin. Aktualisht vlerësojmë se Korea e Veriut do të kërkojë të ruajë aftësitë e saj bërthamore dhe nuk ka gjasa që të heqë dorë plotësisht nga armët dhe kapacitetet prodhuese. Drejtuesit e atij vendi vlerësojnë armët bërthamore si kritike për mbijetesën e regjimit. Vlerësimi ynë mbështetet nga vëzhgimet e disa aktiviteteve që nuk janë në përputhje me heqjen plotësisht dorë nga armët bërthamore. Takimi i vitit të kaluar në Singapur, i pari mes një presidenti amerikan në detyrë dhe një udhëheqësi koreano-verior, përfundoi me një angazhim të paqartë nga udhëheqësit e Pyongyangit për të punuar drejt çarmatosjes bërthamore të Gadishullit. Presidenti Trump tha se do të mbante sanksione derisa Korea e Veriut të ndërmarrë hapa konkret në atë drejtim. Shumë prej imigrantëve nga vendet e Amerikës Qendrore që mbritën në Shtetet e Bashkuara janë tashmë në pritje të seancave dëgjimore ku shqyrtohet aplikimi i tyre për azil. Por Shtetet e Bashkuara kanë filluar ndërkohë të kthejnë azilkërkuesit mbrapsht në territorin e Meksikës. Një grup azilkërkuesish u dërguan dje në Meksik në zbatim të politikës së ashpërsuar të administratës Trump për emigracionin.
Ya está todo arreglado, ya estamos sabidos ya nosotros. Gjithçka po organizohet në SBA, ndërsa ne qëndrojmë këtij. E rëndësishme është se jemi mirë këtu në Tijuana. Lo importante es que estamos bien en Tijuana y somos bien recibidos. Eso es todo, nada más. Tradicionalisht azilkërkuesve u është dhënë drejta e qëndrimit në SBA, ndërsa rasti i tyre shqyrtohet nga një gjykatës i emigracionit, por një akumulim rastesh të prapambetura e zgjat procesin me vite të tëra. Meksika ka deklaruar se do t'i pranojë emigrantët, të cilëve është caktuar një datë për shqyrtimin e rastit në gjykatë, por qeveria meksikane nuk pranon që të kthehen mbrapsht personat me probleme shëndetësore, të miturit e pashoqëruar ose ata që në territorin meksikan mund të jenë nën kërcënim jete. Nga Suedia në jug të Spanjës, nga Holanda në Hungari. Forcat populiste kanë dërguar deputet në parlamente pas fitoreve në zgjedhje. Bashkimi Evropian po përgatitet për zgjedhjet në maj dhe ka rrezik që balanca e forcave të zhvendoset dukshëm. Jelegët e verdh vazhdojnë për të 11 javë protestat në Francë. Në mes të kësaj atmosfere të ndezur po bëhen edhe përgatitjet për zgjedhjet e majit për Parlamentin Evropian. Forcat populiste, të mbështetura nga energjia protestave, duken të përgatitura për t'i bërë zgjedhjet e ardhshme të paharrueshme në historinë e bllokut, thot analisti Michael Kotakis. Tani është mundësia për të shfrytzuar rastin dhe për të siguruar ato politika që kërkon. Po shohim kulmin e një lëvizje populiste të vonuar në përgjigje të një periudhe të gjatë vështirësish ekonomike. Udhëheqësja e ekstremit të djathtë në Francë, Marine Le Pen, po përpiqet të bashkojë lëvizjen e saj me protestuesit me jelek të verdh. E ka kuptuar se nuk jemi të ligj, se kishim dalë në protesta pasi kishim mbetur pa bukë. Jemi të uritur, kemi ftohtë, kemi nevojë për para, por për fat të keq parat u jepen të huajve. Në mbar Evropën, populistët po përpiqen për një goditje të bashkërenduar në zgjedhjet e majit. Ja si shprehet lidhur me protestat në Francë, ministri i brendshëm italian, i cili i përket ekstremit të djathtë. Shpresoj që francezët të arrijnë të çlirohen nga një president shumë i keq. Do ta kenë mundësinë më 26 maj. Ministri Matteo Salvini po përpiqet të formojë aleanca me qeveritë në Hungari dhe Poloni. Të gjithë kanë identifikuar si armik të përbashkët imigracionin, por ka një numër kontradiktash. Italia kërkon nga vendet e tjera të pranojnë refugjat. Hungaria e ka thënë prerazi se nuk do të pranojë. Populistët evropian janë të përçarë në një numër temash. Italia bën pjesë në Eurozon, por jo Polonia. Në politikën e jashtme, Polonia beson me forcë tek vlerat e NATO-s, pasi tmerrohet nga Rusia dhe nuk i zë besë Putinit, ndërsa Salvini e ka mbështetur Haftazi. Po marrin trajta kampet kundërshtare. Në Paris, qindra protestues me shallet kuqe zhvilluan demonstrata duke u kundërvënë jelekëve të verdh me mesazhe pro-BE-s. Në Hungari, demonstratat antiqeveritare kanë ardhur duke u rritur. Në Gjermani, Partia e Gjelbër e ka kapur në anketa Alternativën për Gjermaninë, që përfaqëson ekstremin e djathtë. Populistët po zbulojnë se nuk janë të vetmit në protesta, por prova e vërtetë do të zhvillohet me 26 maj në kutitë e votimit, kur rezultati i zgjedhjeve mund të zhvendosë balancën e forcave në Evropë. Këto ishin materialet të përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëri amerikës.com, si dhe në Facebook. Natën e mirë.